Kryeministri Edi Rama është pritur me këngë dhe valle në inaugurimin e urës së re në Kukës, pjesë e rrugës së kombit. Teksa përshëndeti veprën Rama në shoqërinë e zëvendës kryeministres Belinda Balluku dhe deputetit Pandeli Majko nuk kurseu ironit për pretendimet opozitës për shembjen e njërës këmbë të urës. Gjebe në një hepim kështu kalove të ku? Jo, se lafët që janë hapur këtu është i ka një hepim një disa sërë. Jo, pashë ajo këmba që i kishte rënd, kishte i këfarë, kishte këmbë. Kështu da njëra këmba, kjo s'ka këmbë. Ndërsa zëvëndës kryeministria Belinda Balluku theksoj se kjo urë do të çliroj qarkullimin automjeteve. Jemi në një moment shumë të rëndësishëm për sa i përket infrastrukturës, sidomos asaj të rrugës të kombit. Sot jemi gati për të hapur trafikun në këtë zonë. Ura e madhe e Kukësit mbi lumin Drin do të ketë 4 korsi lëvizje, jemi një gjatësi totale prej 310 metra, ndërsa vlera investimit ka pshumën e 40 milion eurosh. Ura në vetë